Kritikat e shumë ta mori kryeministri i Kosovës, i cili u përfaqësua me fusnot në takimin e këshillit për stabilizim asocim. Ai që kritikoi vendosjen e kësaj shenje krahasemrit të Kosovës, u identifikua të hënën me këtë simbol. Por Mimoza Kusari, shefe e grupit të lëvizjes vetëvendosje, ka arsyetuar kryeministrin Kurti. Kryeministri Kurti po e përfaqëson Kosovën në një standard të ri, të cilin nuk e kemi pas më herët në Kosovë. Emri të Kosovës me fusnotë është diçka që kryeministri Kurti e gjeti përkundrejt faktit që e kishte kritikuar edhe në momentin kur ishte miratuar fusnota që thuaj se do të largohej shumë shpejt. Nuk mund që tash të mbahet përgjegjës kryeministri Kurti për një proces ose një vendim cilin ai nuk e ka marrë. Ndërkohë, Kusari Lila vazhdoi të theksoj se përfaqësuesit e BE-s nuk janë mësuar me një qasje si kur kjo tani e kryeministrit Kurti. Puna tashmë shihet që është shumë e vështirë për arsye se edhe përfaqësues të Bashkimit Evropian, edhe në procesin e dialogut, edhe në procesit tjera janë mësuar me një qasje tjetër të përfaqësuesve institucional të Kosovës dhe kjo tashmë po vërehet se është një ngarkesë shtesë me gjitha proceset të cilat janë në vijim si ku Kosova është palë. Kjo është takimi i katërt që mbahet mes Kosovës dhe BE-s sa i përket progresit të MSA-s.